Ekonomia Gjermane po të kuret dhe ndoshta do të përkejsojt në muajt e dimrit për shkakt të reduktimit dhe racionimit të konsumit të gazit. Lajmi u konfirmua nga Banka Qëndrore Gjermane, Bundesbank. Pasi Rusia e cila para konfliktit në Ukrajin furnizon të rrë 20% të gazit të mbashkimin Europian, në e ke sielë se Nord Stream 1, ekonomia me madhe Europian është në kërkim të burimeve alternative dhe mënyrave për të reduktuar konsumin. Si pas bankës qëndrore, ekonomia e vëndit mund të pësoj një të kurje dhe nëse do të shmanget një racionimi mjër fill i gazit, pasi si për marje do të ndërpresi nëse reduktojnë prodhimin. Aktiviteti ekonomik mund të nga dalsojt këtë tre dhe të reduktojt ndjeshëm në muajt e dimrit por institutit shëndroj gjithse si shtonë se nuk duhet përshëndruar vëmondja në skenari negativ të parashikuar në muajnë qërshor, që fliste për një të kurje prej 3.2% ekonomis në vitin 2023. Por kombinimi krizës energetike, përforcimit e inflacionit dhe krizës industriale, mund të shty Gjermanin drejt një recensionit të plot. Alarmi jepet nga ekspert ekonomie në vënd të cilët duket se konfirmojnë situatën e vështirë. Instituti IFO, një nga më të njohit në vënd përsa i përket analizave ekonomike, shprejt i shqetsuar sepse nga dalsimi ekonomisë kryesore europiane, mund jetë vetëm në filim. Parashikimet aktuale të këti instituti flasin për një rënje me 0.2% të PBB-s dhe me 0.4% me 2-3 mujore të vjeshtës dhe të dimrit në peryllën shtator Mars. Rritja pa punësis për e 50.000 njësi në vitin e arshëm është identifikuar në thelb e pashmangshme për ekonomin Gjermane. Dhe rënja e punësimi do t'ishte një shkak i mundshëm i një shtytje e të mëtejshme depresive për të ardhurat e familjeve që do të shkakton të dëme të konsiderueshme në vënd, duke ndikuar në stabilitetin ekonomik dhe konsumin. Si pas të dhënave të këti instituti, brënda ekonomisë Gjermane, recensioni mund të shkaktoj dëme për 150 miljard euro për si për marjet ndërko që përshëndrimi geoekonomik i Gjermanis mund të shkaktoj një stuji recensionin në të gjithë e Europën. Instituti Kjell për ekonomin botrore një nga më të rëndësishmet në Europë përshikon analizat e ti reziku në një stakflacioni për vitin 2023, përshkak të një rënje për 0.7% të pbb kombinuar me një rritit inflacionit, kjo pavarësisht në rrjureve të bankës qëndrore europiane.